Më lejoni t'ju them 5 arsye pse duhet të bashkëpunoni me një agjent imobilar. Atëherë, një agjent imobilar është ekspert në njohurinë e çmimeve sa më të mira në treg dhe ju ndihmon të bëni një shitje apo një blerje me çmimin real. 2. Negociator i shkëlqyer. Një agjent imobilar merr negociatat më të mira, qoftë për një shitës, qoftë dhe për një blerës. Një agjent imobilar është gjithmonë në mbrojtje të interesave të tua. Arsyeja e tretë, qasje në sa më shumë prona. Një agjent imobilar mund të ketë informacion për prona të cilat akoma nuk janë bërë publike, por qarkullojnë vetëm brenda për brenda rrethit profesional. Arsyeja e katërt, menaxhimi i dokumentacionit. Procesi i shitjes apo i blerjes së një prone ka të bëjë me shumë dokumenta. Agjenti sigurohet që këto dokumenta të jenë sa më të rregullta dhe ligjore. Dhe arsyeja e pestë pse duhet të bashkëpunoni me një agjent imobilar është kursimi i energjisë dhe i kohës tuaj, pasi një agjent imobilar merret me gjithçka, në gjetjen e pronës, në organizimin e vizitave dhe gjithçka deri në përfundim të procesit të aktshitjes apo aktblerjes. Pra, nëse doni të bëni një zgjedhje të suksesshme dhe me shpenzim energjie dhe kohe sa më të ulët, atëherë bashkëpunoni me mua si agjente imobilari. Më telefono në numrin e telefonit 068 61 28 239. Bëje sa më të thjeshtë gjetjen e pronës tuaj.